Mirë, jemi rikthyer në studio, është rikthyer sërish në vëmendje Fredi Beleri në të dy anët e medaljes, duhet thënë, në njërën anë për zgjedhjet vendore të Himarës dhe në anën tjetër edhe për procesin gjyqësor që po zhvillohet ndaj tij. Do të kem në lidhje të drejtpërdrejtë gazetarët tan, Razila Mistyma e cila ndodhet pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe Eni Ferhatin. Përshëndetje Eni, përshëndetje Razila. Razila, po e nisë me ty një lajmë i fundit, duke që tashmë ka marrë dhe mandatin e kryetarit të bashkisë Fredi Beleri, apo jo? Po, e drejt, edhe pse në masën arrest me burg, Fredi Beleri ka marrë zyrtarisht mandatin nga komisioneri shtetëror i zgjedhjeve Ilirian Celibashi, sa po është dhënë vendimi për të, por edhe për 11 kryebashkiak të tjerë. Fredi Beleri, kujtojmë që doli fitues, si përfaqësues si koalicionit bashkëfitojmë në zgjedhjet e 14 majit, ndonëse u arrestua 2 ditë para zgjedhjeve, por pavarësisht se është në masën arrest me burg, ekziston prezumimi i pafajsisë dhe deri sa të ketë një vendim të formës së prerë nga gjykata e apelit në rast se do të shkoj deri aty, pasi si kundërdim është ankimuar edhe vendimi, deri në atë moment Fredi Beleri mund të quhet zyrtarisht kryetari i ri bashkisë së Himarës, ndonse zyrtarisht fuqin, le të themi, dhe ushtrimin e detyrës ai e merr vetëm në rastin e betimit dhe ndrimit me kryetarin aktual të bashkisë. Por gjithsesi si ai tashmë mund të konsiderohet si kryetari i bashkisë. Po, me dhënjen zyrtarisht të mandatit nga ana e komisionerit qytetëror të zgjedhjeve, me marrjen e mandatit, mund të quhet zyrtarisht edhe kryetari i ri i bashkisë Himarës, ndonëse është në një proces gjyqësor, duhet pritur se si do të shkoj, le të themi, hetimi për Belerin, marrja e masës dhe vendimit përfundimtar për të, nëse do të jetë ai që do të vazhdoj ta drejtoj bashkinë e Himarës, apo jo, por në rast se do të ketë, le të themi, një vendim të formës së prerë apo jo nga ana e gjyqësorit, ekziston edhe mundësia apo letimi e shkarkimit nga detyra me vendim të këshillit ministrave dhe me kërkesë të prokurorisë, ende pa u dhënë edhe vendimi i formës së prerë.